أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تندروار لازر بسمتار الله جل شان وفلندريم اتي امادريم ذا اتي يمي مرنيوس پربegati ذا ذنتيت اشمتا ذا تپنمرتا چنا يب باچا ذا بكيمي چفشمي محمد صلى الله عليه وسلم مدتلن الله جل شان وابو لوسي فارغون اپنگا مريس اتلن اترغي روغن او ذزيمت ذا شبتيمت i cili na e tregoj rrugën e lumëturis. Paqja dhe bekimi qofshin mbi familjen e ti të pastër të ndershme, mbi shokët e ti fisnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët e vërtet që ecin rrugës e tyre deri në ditën e kiametit. Pastaj, i falenderoj organizatorët që na kanë ftuar në këtë tribunë, dhe juve që e dëpanishëm dhe që ne keni ndarë kohë, që në këtë muaj të bekuar të Ramazanit t'i kalojmë këto net duke e shtuar diturin ton mbi fenë Allahu subhanahu wa taala, duke e përkujtuar njëri tjetrin me gjëra që duhet t'i dim dhe me gjëra që duhet t'i zbatojmë në jetën ton të përditshme, sidomos gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Andaj e lut Allahun e madhërisëm me emrat e tij të bukur dhe cilësit e tia të plota, që këtë të bim dhe këtë takim të bën të dobishëm dhe të begatëshëm dhe fritëdhënës në dynja, dhe të regjistron në regjistin e veprave të mira ditën kër të dalim të Allahum subhanahu wa ta'ala. E lusim Allahum subhanahu wa ta'ala që neve që jemi të buar për hirtë Allahum subhanahu wa ta'ala të na mëshiron dhe ndalin nga këtë të bim në bën me mëkate të falura insha Allahu Teala. Të nderuar vëllezër, do të flas për një temë që lidhet ngushtë me Ramazanin, por duke bërë një krahasim mes asaj që është realitet në mesin ton dhe asaj që duhet të jetë gjendja e muslimanëve në përgjithësi dhe muslimanëve tonë në veçanti. Pra do të flasim në temën me titull Ramazani mes realitetit dhe obligimit. Realitetit që gjendet në mesin ton dhe obligimi që kemi në ndaj Ramazanit si musliman dhe si duhet të kalojmë Ramazanin. Nisemi për të folur për këtë temë nga gjendja dhe dhët e mjerueshme e muslimanve kundrejt njohje se fesa Allahut subhanahu wa ta'ala, zbatimit e urnave të ti
largimin nga ndalesat e tia dhe perceptimin dhe kuptimin e adhurimeve në formë të cunguar dhe të mangët. Duke e ditur se Ramazani është sezon e mirësive të cilat Allahu Gjellëshanu a këdhuruar robërve të vetë, me qëllim që t'ju aforcon besimin, t'ju ashton devotshmërinë dhe t'ju aforcon kontaktin me krijuesin e tyre Allahu Gjellëshanu, Zotën kja dhe u përmend në ligjëratën e vëllau ton të ndëruar, hoxhës suaj Sari Efendiut, andaj ai që ndalet me vëmendje të analizon argumentet fetare që flasin mbi agjërimin, mbi urtësit e agjërimit, mbi synimet e agjërimit, do të vëren një dalim shumë të madhë mes asaj që kërkojnë ajetet e agjërimit dhe realiteti që mbretron në mesin e muslimanve. Andaj, do të mundohemi të spikatim esencën e defektit dhe thelbin e problemit pse kështu është gjendja muslimanve. Të nderuar vëllezër, kjo gjendje nuk është vetëm tek ne, në këtë vend, në Maqedoni, por është edhe në vise tjera ku ka musliman, po edhe në botën arabe. Andaj, sepse jeta e muslimanve në zbatimin e fesë është e zbet dhe ka mangësira, për këshkak edhe gjendje muslimanve në përgjithsi nuk është ajo që i kënaqë besimtar dhe i gëzon ata. Do të flasim për këtë temë duke tentuar të prekim shkaqet kryesore që kanë shkaktuar këtë diskrepancë apo këtë dallim mes asaj që duhet jemi dhe asaj që jemi. Duke filluar të flasim për shkaqet, pra pika e parë, cilit janë shkaqet që kanë sjellë këtë gjendje në mesin e muslimanëve. E para, mosnjohja e objektivave dhe urësive të agjërimit. Nëse parashtojmë një pyetje, shembull bëjmë një anketë apo një intervju me besimtarët. Tani kur dalin nga namazi teravis, vjen një kamerman dhe një gazetar edhe ofron mikrofonin se cilët xhamatli që del nga xhamia dhe thot: "Haxhi i nderuar, besimtar i respektuar, ti vëlla besimtar, ti vëlla musliman, a mund të më tregosh cilët janë urtësit e agjërimit? Cilët janë qëllimet e agjërimit? Çka mendoni? Kush për neve mund të numëron disa urtësi, synime dhe objektiva të agjërimit? A mund t'i numëron një apo dy?" Shumica nuk do të dinë me dhënë përgjigje të saktë. Dikush ndoshta ta përmend një urtësi apo një synim. E shumica nuk do dinë asnjë ta përmendin. E shumë pak, shumë rrallë do të jenë ata që mund të përmendin disa urtësi dhe synime që i synon agjërimi në jetën e besimtarit. Andaj duke u nisë nga kjo fakt dhe nga kjo gjendje faktike që mbretëron tek ne, del shesh se kjo është defekt, kjo është shkak që shkakton pasaj defektin në zbatimin e agjërimit si adhurim në jetën tonë. Për këtë shkak, ignoranca dhe mosnjohje e objektivave dhe urtësive të agjërimit që ka në shëriatin islam dhe zbatimi i këti adhurimit të shumica e muslimanve si tradit dhe përhatët të shëqëris, duke mos analizuar dhe studiuar këtë adhurim, është për shkaqeve shumë të rëndësishme që shkaktojnë dhe më dhënë këtë dalim mes asaj që duhet jemi dhe asaj që jemi. Ignoranca, mosnjohja, andaj është obligimi besimtarit që në pragun e Ramazanit, para se të fillon ki muaj bekuar, ai të grumblon literaturën e duhur që i sqaron atij dispozitat e Ramazanit dhe mësimet dhe porosi që bartë me veti Ramazanit. Edhe kur të hynë këtë muaj, e kur të hynë këtë sezon, edhe kur të hynë këtë adhurim, atër ai e dinë se çka duhet të bënë, si duhet të bënë dhe çka do të përfiton për këtë adhurimit. Andaj, ulemat kanë thonë, nëse njerëzit nuk e kanë perceptuar urtësin e ligjeve islame dhe frytet e tyre në dunja dhe në ahiret, atëherë ata nuk do t'i zbatojnë plotësisht të adhurime
dhe ashtu si kurse duhet. Do më thonë, kjo është element shkak dhe pasoj. Nëse nuk e din qëllimin e namazit, rolin e namazit, qëllimin e agjerimit, rolin e agjerimit, qëllimin e zekatit, rolin e zekatit, qëllimin e haxhit, rolin e haxhit. Nëse nuk e din këto elemente, atë adhurin kime e bati. Mirë, po nuk kemi e bati ashtu si duhet. Nuk kemi e bati plot. Nuk kam arrit të ndryshon të këti veset, të eliminon ato dhe të kryon për te një personetet më të mirë, më të dobishëm, më të sukseshëm dhe më të devotshëm. Do t'i përmendim në shkurt disa orëci që i bart me veti agjërimi, sa për përkujtim edhe pse të flasish për qëllimet, synimet dhe objektivat e agjërimit, është temë shumë e gjatë. E para, që u përmend pak më herët, agjërimi synon të mbjell devotshmëri në zemrën tonë. Edhe është përmend në Kur'an ajetin e agjërimit të surës El-Bakara. Është bërë obligim agjërimi, sikur se është bërë obligim atyre që kanë qenë para jush, pse? Me qëllim që të bëheni më të devotshëm. Pra, të bësh më i devotshëm që ka urtësi, që ka synim dhe qëllim i agjërimit. Dietarët kanë thënë, agjërimi shkakton devotshmërinë, sepse me agjërim dobësohet epshi dhe pasioni. Largohet njeriu nga mendja madhësia, mburja dhe imoraliteti. I bën të pavlefshme lezetit e dynjas dhe pozita dhe autoritetin këtë dynja. Kjo ndodhë për shkak se agjërimi e dobëson epshin e barkut dhe organit. Andaj, aq sa më shumë agjëron njeriu, aq më shumë i bën të pavlefshme këto dy epshe dhe ka me çka e lufton dhe ka me çka i lufton ato. Në këtë mënyrë agjërimi e pengon njeriu që të bëjë harame dhe vepra imorale, dhe tek ai nuk ka ndonjë peshë të madhe pozita dhe autoriteti në dynjë. Pra në këtë formë mbrinën të gjitha shkaqet e devotshmërisë nëpërmes agjërimit tek besimtari. 2. Edukimi në durim dhe vullnet të çelikt. Agjërimi edukon njeriu në durim, edhe kjo është njëra prej synimeve të mëdha të agjërimit. Pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam muajin e Ramazanit e ka emërtuar si muaj i durimit. Sepse agjërimi edukon njeriu të ketë vullnet të çelikt për ta frenuar epshin dhe për ta larguar egoizmin nga ai, dhe që ta forcon njeriu për të lënë të gjitha gjërat që i ka halal dhe që janë zakonshme në jetën e tij, siç është ngrënia, pirja, marrëdhëniet intime kështu me radhë. Në këtë formë vullneti për të zbatuar urnat Allahu Gjeleshanu dhe bartin e misionit e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam dhe shtytje e ti për para, duke i te kaluar të gjitha pengesat dhe vështirësit. Për në këtë formë, dhe në shesë agjerimi që ka një adhurim i cili e siel durimin, që do të thotë përqendrim në realizimin e adhurimeve dhe në të gjitha qeshet e jetës. Se njeri nuk mund të agjeron nëse s'ka adhurim. Andaj ti mësosh dhe duron, kur të bëhet ora 4 duron deri në ora 5. Pse? Se në 4 nuk është koha iftarit. Po në është në ora 5 as është në ora 6. Do thotë derisa të vjen koha iftarit ti e duron edhe e shtyn veten në durim. Edhe kjo nuk është një ditë, por është 2, është 5, është 10, është 20, është 30 ditë radhazi ti e ushtron veten në durim, edhe normalisht se kur ta përfundosh Ramazanin do të dalish nga ki muaj i bekuar duke fituar këtë edukat shumë të rëndësishme. Pra, njeriu gjatë agjërimit e detyron veten të duron në adhurimin dhe Allahut subhanahu wa taala tjera, si kur thash për shembull talavia, është një namaz që na nuk e bëjmë ditë të tjera zakonisht. E kur të vjen Ramazani ti për mi fa 20 rekate, sidomos nëse ato falen ngadalë, ti duhet të pas durim. Pra, atë shkak për shembull ata që s'kan durim i hulumtejnë xhamiat dhe xhallar që më shpejt e falin të ravin. Mirë po ai që ka durim, nuk e ka këtë problem. Po ai hulumton xhamin ku falet namazin nga dal, për me fitue frikë respektin dhe për uljen, dhe për të ashtu besimin e ti në Allahum subhanahu wa ta'ala. Andaj, Allahum subhanahu wa ta'ala, pasi që i përmendi disa dispozite që kanë bëjnë magjerimin, në fund tha, tilke hududullah, fela të krabuha, këto janë kufit e Allahut subhanahu wa taala, dhe këtyre kufive mos ju afroni dhe mos i nëpërkëndni këto kufi.
3. Edukon njeriu në agjerimi që t'i dorëzohet Allahut subhanahu wa taala dhe atij i nënshtrohet. Pra, agjerimi edukon muslimanin të kontrollon shpirtin e ligë të tij, të dominon dhe të udhëheq atë. Se shpirti njeriu ka gjendje të ndryshme, andaj Allahu subhanahu wa taala Kur'an ka përmend se ka tre lloj të shpirtnave. Ka an-nafsu amara bisu, shpirti që urdhon ka e keqja. O nefsul lewama dhe shpirt që e qërton vetë vetën, dhe nefsul mutma inne shpirt i qetsuar. Kështu Allahu në Kur'an i ka ndarë shpirtat e njerëzve. Andaj, nëse ti nuk arin të dominon shpirtin tanë, atër ajo do të bëhat e ligë dhe do të urnon ka e keqeja. Andaj, Jusufi a.s. mësurën Jusuf thot, inni la uberri u nefsi, inne nefsel amartu të mbisu, unë nuk e shfajsoj nefsin tem, pse? Sepse nefsin nga zakoni i saj urdhon në të keqe. Andaj me agjerim, arin që ta dominosh dhe kontrollosh efshin tan të lik, i cili nëse nuk arin ta dominosh dhe kontrollosh, të qon rrugëve të këqija dhe gavimeve. Pra në këtë formë ti si njeri, nuk i nështrohesh dëshirave dhe efshin tan, për i nështrosh Allahut subhanu wa tala, i nështrosh urnave dhe ndalesave të tia, duke i dhëmë për parësi gjerave që i ka të dashura Allahut Gjeleshanu, para kërkesave të trupit dhe efshit të njeriut. 4. Agjerimi kryon frigën nga Allahut dhe vedijen se Allahut e mbikëqyr atë. Agjerimi të ashton frigën prej Zotit dhe vedijen se ai të mbikëqyr ty vazhdimisht. Edhe kjo është një element shumë i rëndësishëm që duhet të gjendet në shoqërinë tonë. Sepse prej veçorive të shariatit islam, dhe ajo me të cilën dallohet shariati prej ligjeve pozitive njerëzore, është se ligjet në përgjithësi nuk e kultivojnë dhe nuk e edukojnë vetdijen dhe ndërgjegjen e njerëzit. Për ato mirën thjesht me veprën, nëse është vepra e gabume kund jashtë të ligjit, denohet. Nëse është domosdoshmëse të ligjit, ajo nuk denohet. Në shariat, përpos se vepra duhet të jetë konform ligjeve dhe nuk duhet të jetë jashtë, urdhënon shariati Allahu subhanahu wa taala që edhe ndërgjegja jote dhe shpirti jot të jetë e vetëdijshme dhe të jetë e pastër dhe ta dinë se kontrollohet nga Allahu subhanahu wa taala. Edhe atëre kur askush për posti nuk e shef. Andë kjo është veçori dhe është dalim me shëriatit të Allahut dhe ligjeve të njerëzve në përgjithsi. Pra çkak, përse që agjerimi që nga adhurim i veçant dhe sekret dhe intim mes njeriu dhe Allahut subhanahu wa taala, s'ka dyshim se kjo afërsi që krijohet mes njeriu dhe Allahut xhaleshanuhu e shtin njeriu që t'i frigohet edhe ma shumë Allahut. E shtin që t'i i vetëdijshëm se Allahu e mbikëqyr dhe e kontrolon atë dhe t'a shtin që të kërkon shpërblimin Allahu subhanahu wa taala. Pse? Sepse njeriu mund të shfaqet para njerëzve agjërueshëm, mirë po në realitet mos jetë agjërueshëm, ose duke i ngrën ushime që e prishin agjërimin, apo duke mos e bërë njëtë për agjerim edhe pse rriunt. Edhe njerëzit nuk mund të kuptojnë këtë gjë asnjëherë. Mire po, kur e bën njeriu këtë vepër, atër kjo është argument se ky njeri ka besim të vërtet, ka adhurim të plot, ka dashuri të fuqishme ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe shpresim të madh te rahmeti dhe shpërblimi Allahut subhanahu wa taala. Pse? Sepse Allahu Gjeleshanu e ka dalluar agjerimin në shpërblime për adhurimeve tjera. Ande thot për nga meri sallallahu a.s. në hadithin që e transmiton nga Allahu Gjeleshanu, se Allahu ka thonë, çdo vepër e njeriut është për te, për pos agjerimit, aj është për mua dhe unë shpërblej për te. Do thot, çdo vepër shpërblejt në form të caktuar, me mas të caktuar, për pos agjerimit. Agjerimi është për Allahun dhe Allahu shpërblejnë për te, në form të papërcaktuar, ashtu si don ai, ashtu si ka dëshirë ai. E rahmeti i Allahut për besimtarët është shumë i madh. Andaj pastaj përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu për një të mirë shpërblen 10 fish, deri 700 fish,
deri shumë fish pa kufi, para mendo, gjera që i dim, që më i logarit, 10 fish, 700 fish pa kufi, shumë fish, e agjerimin nuk ka asnjë numër që mund të rumblakson shpërblimin që e fiton njeriu nga adhurimi i agjerimit. Pra çkak, imam i madh Ibn Qayyim el-Gjauzije, rahimullahu ta'ala, thot, njerëzit mund të shohin lërin e gjërave të dukshme që e prishin agjerimin, kurse lërja e ushqimit, pijes dhe efshit për hijet e Allahut është një gjë të cilën nuk mund ta shohin njerëzit. E kjo është realiteti i agjerimit. Domethënë, punë shifën do punë, mirë po agjerimi është vepra që nuk shihet, andaj për këtë edhe ka këtë shpërblim të veçantë për Allahut subhanahu wa taala. 5. Agjerimi koncentron dhe jep përqendrim zemrës së njeriu dhe mendjes së tij. Do koncentrohet njeriu dhe ka vëmendje në krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Si, nëse ushqimi, pija, biseda, gjumi dhe përzierje të tepruar e dekoncentrojnë njeriu dhe ndërpresin nga udhëtimi i tij drejt Allahut subhanahu wa taala, e dobësojnë këtë udhëtim, e pengojnë apo e ndalojnë tërësisht udhëtimin e njeriu ndaj Zotit. Pse? Se njeriu secili prej neve është udhëtar. Et nga dita e lindjes deri në vdekje ai është udhëtar. Udhëton drejt Allahut subhanahu wa taala. Dikush prej neve ecë përpara, dikush prej neve ecë për mas. Mirë po, djetë na ecim, jemi udhëtar, kalimtar, levizin. Andaj thot imami Mikaimi më një rast tjetër, në thot nuk ka gjendje status quo të palëvishme, gjendje statike, për dhe gjithë kanë levizje, por dikush ecë për para e dikush ecë për mas. Thot se dhe qëndrimi më një vend është ecë mbrapa në krasin ma që ecë për para. Andaj, nëse ushqimi, pija, gjumi, biseda, përzira me njerëz e teprume e dekoncentron njeriun dhe ndërpret nga udhëtimi i tij drejt Allahut, e pengon, e ngadalson apo e ndal tërësisht udhëtimin e tij, atëherë çka? Mëshira e Allahut xhaleshanu ndaj robërit të tij ka qenë ajo që ka caktuar agjërimin që të largon njeriun nga ushqimi i tepruar dhe ta pastron shpirtin e tij nga përzihet e ndryshme të epshit. Shikoni, kjo është ndihmë prej Allahut subhanahu wa taala. Që mos bësh viktimë e ushqimit teprum, e gjumit teprum, e shoqërimit teprum, por të largohesh pak mbrapa e të shtosh edhe shpeshtosh edhe forcosh udhtimin tënd drejt Allahut subhanahu wa taala. Duke u nisur nga këto gjëra, themi se zemra e njeriu gjatë agjërimit atëherë angazhohet vetëm me meditim rreth argumenteve të Allahut dhe rreth krijesave të tija. Pse? Sepse teprimi në konsumimin e gjërave që na i do epshi na fusin në neglizhencë dhe shkujdesi, madje na ngurcejnë zemrën dhe na verbrojnë nga e vërteta. 6. Agjërimi u mëson njerëzve të kuptojnë begati që i kanë të pasurit dhe ta kujtojnë gjendjen e të varfërve. Ti si i pasur, për ditë ke ngranë që ke dasht, mish, gjellra, salata, pije, ambërcira, qka të ka dasht zemra dhe shpirti ke pasë sofrën tone, për ditë. E të një Ramazan, që nga imsaku, fillimi i agimit të mëngjesit dhe dhe në iftar, ti nuk janë ato, ka plën uria, ka plën etja, edhe tash nale qëtu, subhanallah, po sa të mira mi pas ka dhonë më Zotit. Unë kanë më knaqë në begatit e Allahot, kam më granë që kam dasht, s'pas kam vujt për asë një send, tani për ja kuptoj vlerën atyve të mirave që, kam, që i pas kam pas. Dhe e kupton një metin e pasuris kër je agjerueshëm, e para. E dyta, i kujton fukarat. Qëka dhe më thonë kjo? Kër je i uritur, ja din të uriturit, andaj të ne e thëj një fjallë popullore, i ngiti nuk ja din, dhe më thonë, ati që është barkë zbrazur, edhe i ai që ka shëndet nuk ja din ati që është i sëmur. Edhe kjo është fakt. E tani kur jeti në agjërim e kupton se çka do më thonë fukara me kon, edhe kujdesesh për atë që është fukara. Elementi tret i begative që del është se kur je agjërueshëm do të ke kohë me menduë, me analizuë. Edhe kjo pa dyshim të afrën edhe ma shumë të Allahu subhanahu wa taala. Pse? Sepse barku i zbrazur
i ndihmon njeriu që jetë i koncentruar gjatë logjikimit të tij, gjatë adhurimeve dhe gjatë përmendjes së Allahut subhanahu wa taala. 7. Agjerimi e forcon trupin dhe jep shëndet atij. S'ka dyshim se qëllimi i agjerimit kryesor është t'ia forcon njeriu të besimin. Mirë po, nuk ka dyshim se agjerimi ka edhe qëllime dhe dobi të tjera, mes tyre është edhe ajo që na është bërë qartë ke shekullin ton me të arritura shkencore të medicinës, se agjerimi do thotë e ripërtrin energjinë dhe fuqinë e njeriu. I ripërtrin organet në organizmin e tij. Do thotë i vjen një farë lloj remonti i trupit të tij. Me këtë muaj të bekuar të Ramazanit, kur ti e ndron sistemin e ushqimit, atëra trupi jot pushon. Pushon sistemi i tajitjes, sistemi dhe më thonë i tretjes e ushqimit, sistemi i qarkullimit të gjaku, sistemi nervor, të gjitha këto e kanë një pushim dhe pas Ramazanit del më i fuqishëm fizikisht dhe psikikisht si sa ke qenë dhe më thonë para Ramazanit. Shkaku i pari ishte kjo, dhe thonë mungesa e kuptimit të qëllimit të agjërimit. Shkaku i ditë se shumë njerëzi e kuptojnë agjërimin vetëm me braktisje të disa veprave që i bëjnë ata. A harojnë se agjërimi është dy pjesë. Një pjesë është braktisje, Ramazani në përgjithësi, një pjesë është braktisje disa gjërave dhe një pjesë është shtim i disa veprave. Ande i lënë do punë dhe i bënë do punë shtesë. Fakt është që gjatë agjërimit njeriu e braktis ushqimin, e braktis pijen, braktis marrëdhënjet intime, braktis përgojimin. Mirë po, ka edhe adhurime shtesë. Është namazi teravis, që së është jashtë Ramazanin në këtë formë, për të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush e fal namaz e teravis me besim të plot me Allahun dhe shpresim të sevapeve nga Allahu, i falen gjunaht që ka bërë marrët. Është umre në Ramazan për atë që ka mundësi. Nëse në popullin ton ka njerëz që e kalojnë çdo pushim velor nëpër plazhe dhe detra të ndryshme, pse mos ketë në mesin e popullit ton njerëz që e shfrytëzojnë Ramazanin për shku dhe për të bërë umren? A sevapi i umres në Ramazan është, sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur se haxh me bë, apo sikur se me bë haxh me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po sevap shumë i madh. Mirë po, njerëzit nuk grumbullojnë me bë 1000 euro që në Ramazan me shku numre, por i grumbullojnë ka 2000 apo 3000 euro që verës me shku dikon pushim. Ngjallja e natës së Kadrit me ibadete, kush e ngjall natën e Kadrit me ibadete, duke besuar në Allahun dhe shpresuar shpërblimin prej Allahut, i falen gjunaht që ka bën më herët. Shtimi i adhurimeve dhe ditë e fundit të Ramazanit ka qenë praksë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që në ditë e fundit të Ramazanit ta shtrëngonte kaishin, rypin, brezin, dhe më thonë të largoheshte nga shtrati dhe grat dhe ta kalon dhe tërë natën adhurime. Itikafi, për shembull, është adhurimi cili vetmohet njeriu në itikaf, analizon vetë vetën, veprat e tija, tariturat e tija, gabimet dhe rëshqitjet e tija. Këtë kjo është synim dhe qëllim i itikafit. Është një mundësi shumë e madhe për përmirësim, largje nga çdo bisedë e kotë, largje nga çdo ndeje pavlefshme, nga çdo gjë që të largon nga Allahu subhanahu wa taala. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë 10 ditëve të fundit të Ramazanit bënte itikaf vazhdimisht. Thot Imam Zuhriu rahimullahu taala, çudi me muslimanët që kanë lënë itikafin, kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pej ditës që janë në Medinë derisa vdiq asnjë vjet nuk e la itikafin. Mu dhoni iftar agjëruesve, është punë shumë e madhe dhe fisnike, me i thirr farefisin në iftar, fukarat me i thirr në iftar, me thirë musliman një iftar është punë shumë e madhe, ka shpëllim shumë të madhe. Disa djetarë kanë thonë, a donë të agjërojsh 10 herë për një dit, a donë të agjërojsh 100 herë për një dit, kanë thonë gjemati, po si ka mundësi me agjërua 10 herë për një dit, apo 100 herë për një dit, kanë thonë shumë letë, i thirë 10 veta një iftar, e kesi me agjërua 10 herë, i thirë 100 veta një iftar, e ke se vabin si me agjiru 100 herë, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ai që jep dikujt iftar e ka se vapin ati që ka agjirua dit pa ju paksu as pak se vapi agjirimit ati njëriut. Leximi i Kuranit gjithashtu e shton këtë muaj të bekuar Kuranin dhe afrosh edhe ma shumë me Kuranin, se afria jon me Kuranin
na bën ta kuptojm Kur'anin dhe na bën që të lejojm të ndikon Kur'ani në jetën tonë të përditshme. Sadakaja me dhën lëmosh, mundi mu fukarave dhe të ngratve, jetimave dhe të vejave, është vej për fisnike dhe humane në të cilën në thret islami dhe në thret Ramazani dhe agjërimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte njeriu shumë bujar, ishte edhe ma bujar kur vinte Ramazani, kur takoje me Gjibrin alaihi wasallam, ishte aq bujar sa kur tha është bujar era që bën plenimin e dhe sjell bereqetin. Lutja është interesant se në këtë muaj të bekuar musliman duhet sa ma shumë më lutë. Pse? Se lutja në këtë muaj bëhet kabul. Pasaj është interesant, Allahu Gjereshanu e ka ndëlidh ajetet që flasin për dispozitet agjerimit me këtë ajet që thot Allahu Gjereshanu: Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib u gjibu da'wat e da idha da'an faljes të gjibu li wa li u minu bi la allahum jarshudun. Mesin ajeteve të agjerimit e ka shti këtë ajet, ajeti 186 të surës Al-Bakara, thot Allahu Gjellëshanhu: O njerës, o Muhammed, kur të pyesin njerëzit për mua, thujvu, unë jam shumë afër atynve, u përgjigjem lutjeve që ata luten, andaj, let më luten mu, dhe let i përgjigjen kërkesave të mija, let besojnë në mua, nëse dojnë tjenë të udhëzuar. O ju rob, Allahu thot Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kallëzoi njerëzve, nëse ata vesin për mua, thuaj se unë jam shumë afër atynve, afër njerëzve, afër besimtarve, letë më luten mu, dhe më lutni Allahu subhanahu wa taala, kërkoni prej ti, lypni sa doni se të Allahu ka shumë, dhe Allahu jep shumë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, tre lutje nuk thehen prap, tre dua nuk thehen prap, tre personave duar që i qënë dhe qilit nuk u kthehen zbrasta dhe bosh, ato janë agjeruesi si kur han iftar, imami i drejt dhe në më thonë ati që është bo zulum dhe trysni, nëse lutet Allahu duan kabul. Pendimi, pendon këtë muaj të bekuar të Ramazanit, bënu prej banove të gjennetit, lirohu nga zjarmi i gjehenemit, bëni stikfar për gabimet që ke kalu, që ke bën kalumen, ndryshoj jetën dhe pozitën tane. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Raghima anfu rajulin dakhala alaihi ramadan thumma salakha qabla an yughfar lahu. I privuar, i shtypur, i pafat qoft ai njeri që hyn Ramazani dhe del dhe kalon dhe përfundon e ati gjunahat nuk i falen. Domthon i pafat qoft ai, i mallkuar qoft ai, i privuar nga mëshira Allahu qoft ai, njeri domthon pa nafaka na ai që hyn Ramazan dhe del prej Ramazanit e si falen gjunahat. Pse Ramazani është sezona e faljes. Nëse tani nuk falen gjunahat, kur kanë me të falë ty gjunahat? Tre, shkaku i tretë, se dikush mendon se nuk ndikojnë gjunahat në agjërimin tonë. Duhet me ditë të ndërua vëllezër se gjunahat në mënyrë direkte ndikojnë në të gjithë jetën tonë, po edhe në adhurimet tona. Mëkatet janë shkaku që privohet njeriu nga përfitimet e agjërimit dhe nuk arrin të realizon devotshmërinë. Allahu subhanahu wa taala kur an thot: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Çdo fatkeqësi që ju ka ardhur është pasojë e veprave tuaja, edhe pse Allahu për shumë gjëra va fal. Për këtë shkak, paksohet shpërblimi i agjërimit me mëkate, edhe nëse nuk e asgjëson tërësisht agjërimin. Agjëruesi edhe pse lodhet, uritet dhe atëshohet, nuk do të fiton shpërblimin e duhur nëse nuk agjeron ashtu si duhet. Pra çak, kanë ardhur shumë hadithe që tregojnë se përveç agjerimit duhet edhe duhet lan edhe gabime tjera. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ruba saimi leysa min siyami illa al-ju". Sa agjerues nga agjerimi nuk fitojnë asgjë tjetër përpas uris. Dhe sa njerëz që falin teravin nuk fitojnë asgjë për teravis përpas se pagjumsin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Nuk është agjerimi të abstenosh nga haja dhe pija, por agjerimi është të largohesh nga fjalët e ndyta dhe të kota. E nëse të shaan dikush apo të injoron, ti thua shtia thia ma gjerueshëm." Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ai që nuk e lën fjalën e rrënshme dhe veprimi sipas saj, nuk ka nevojë Allahu që ke njerit të lën hajën edhe pijen e tij." Pra çka duhet me ditë se mëkatet ndikojnë në agjërimin tan.
edhe paksojnë sevapin tanë, edhe nuk lejojnë që agjerimit e kënë ndikimin e duhur në jetën tonë. Katër, shkaku i katër, gabimet e agjeruesve gjatë Ramazanit. Normalisht se në hinë Ramazan, e shumë herë duke pas një jetë të mirë, dhe qëllim të mirë bëjmë gabime dhe e kalojmë Ramazan me gabime. E para, harxhimet e teprume. Ramazani dhe agjerimi përveç tjerash është edhe një shkollë që të mëson të kursesh dhe t'jesh ekonomik një jetën tënde. Në atë kundër të ne bëjmë, kur hynë Ramazani, harxhojmë më shumë sa duhet, andaj bëjmë masraf, harxhojmë tepër, e shkatrojmë pasurin, edhe jemi të pamatur në harxhimin e pasurisë. 2. Ngënja dhe pije e ushqime të ndryshme të lloj-llojshme duke e tepruar atë. Edhe kjo është kundërshtim me qëllimin dhe urtësinë e agjërimit. Andaj nuk duhet se tash kemi agjëruar na deri niftar, ku të ulemi niftar tham pa mas, e pa kufi, e ta teprojmë, se Allahu kur ka thonë kulu wa shrebu, wa la tusrifu innehu la yuhibbu al-musrifin. Hani dhe pini dhe mos e teproni se Allahu nuk i do ata që teprojnë. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i mjafton njeriu disa kafshata që ta mban shpirtin gjallë. E nëse ka do mos do me hangër ma shumë, atër një tretën për ushqim, një tretën për pije dhe një tretën për frimmarje. Kështu duhet me hangër besimtarin këtë formë. 3. Qëndrimi zgjuar gjatë natës dhe gjumi gjatë ditës është për gabimeve që ndodhe në mesin e muslimanve. Rinë muhabet, rinë televizor, rinë udhve, rinë dhe për kafe, derin syfyr. Shkojnë syfyrin në hanë dhe binë me fletë. E pastaj nuk shohën derin në qini. E presin vjerë iftarja dhe qohët për gjumit me angri iftar. Ky agjërim i këti njerëzve është nuk ka sevape, nuk ka mundësi me ndryshu jetën e ti. Pra atë kjo është gabim, duhet njeriu edhe Ramazan me ramë e fletë maherët, e muqunë syfir me angri syfirin, e pastaj me lexo Kur'an, e kurthira zoni sabajt me farë sabajt, e pastaj me ramë e fletë, e pastaj në mëngjes, edhe pse qohë është pak ma vonë se zakonisht, muque edhe me kalu ditën e punë, edhe me përjetue vështirësi në agjërimit për me fitue sevapin e duhur të agjërimit. 4. Kapja pas dunjas dhe harimi i hajretit. Disa njerës me të hyrë të Ramazanit ushtot angazhimin në tregti dhe shitblerje. Disa u kalon dita dhe nata në këto aktivitete. Tregtia dhe shitblerje nuk kanë haram në Islam, mirë po. Ke ditën dhe natën të kalosh në këtë punë, e mës lexosh Kur'an, mës bësh dhikr, mës lutesh Allahut, mës falesh namazin, mës falesh teravin, mës vizitosh farefisin, e kështu me radhë, normalisht se Ramazani i ka këto obligime, e jo këto me të cilët mirë njerëzit. Pra çkak, të bëhet njeri i lidhur për dunjë, i varur prej tij, ta ka qëllimin e tij final dunjën e të harron ahiretin, kjo nuk i takon një besimtarit që don të fiton sevapin e agjërimit. 5. Shoqërimi me njerëz të papunë dhe dembel. Njeri me ka shoqënuar ashtu edhe bëhen. Andaj duhet me u shoqënuar me njerëz që janë të punës, që janë të marrës, që janë të hejrit, që janë të aktiviteteve e jo me ata që janë përtaca dhe dëmbela. Pse? Se ndoshta ai nuk qen haram, por mjafton që e humb kohën kot. Andaj agjërimi mundohet me të mësuar që ta shfrytëzosh çdo sekund, jo çdo minutë, jo çdo orë, por ta shfrytëzosh çdo sekund në vepra me të cilat do të jetë i kënaqur Allahu subhanahu wa taala. 6. Gabimet që na ndodhin në disa ibadetet tona. Shembull, vonimi i namazit nga koha e vet. Nuk i falin namazet në kohë, a vepra më e mirë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është me fal namazin në kohën e vet. Njerëzit pastaj më shumë kujdesen për numrin e rekateve sesa për formën e namazit. Andaj mu fal qetë e ngadal është më e rëndësishme sesa më fal për shembull 20 apo 40 apo më shumë rekate. Pastaj njerëzit kujdesen disa për njerëzve, një pakicë kujdesen me lexu Kur'an dhe me bohatme. Mirë po mundohen sa më shumë me bën një apo dy hatme, kurse qëllimi i Kur'anit nuk është me lexu shumë, por është me lexu me vëmendje dhe me marr mësime dhe porosi. Thot Allahu xhaleshan në Kur'an, "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyudabbiru ayati wa liyatadhakkaru ulul albab." E kemi zbrit këtë Kur'an të begatshëm, që të studiohen ajetet e Kur'anit dhe të marrin mësim ata që kanë mend. Andaj Imam Zuhriu rahimullahu ta'ala ka thonë, "Ky muaj është për të lexuar Kur'an dhe për të dhënë ushqim, e domethënë leximi i Kur'anit është ashtu sikur sa ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që domethënë hatmeja maksimalisht mund të bëhet për 3 ditë, nër 3 ditë nuk ban sepse nuk e kupton atë që e lexon. Pastaj muslimani nuk din të organizon jetën e vet. Se dikush për neve është i prirë me lexu Kur'an, dikush është i prirë me bodhikë, dikush është i prirë me bodh namaz,
andë se cili du t'je prënsia asaj që është i prirë për te, e mos të nëton t'i bon kejt e në fund tjetë pa asë një adhurim. Pastaj, shfrytëzimi i mjeteve të medias dhe kontakteve shoqërore për të përfituar nga to, për të ashtuar diturin, për të ndikuar në to, për të insistuar dhe për të kërkuar xhamatin nga TV-t lokale dhe ato shtetënore, me pas më shumë programe për fe gjatë Ramazanit, me pas më tepër këshilla, më tepër ligjërata, se mjaft më ato programe, me ato telenovela, me ato filma që e prishin moralin e popullit ton, po bëjmë gjatë Ramazanit këtë më shumë programe për fe, më shumë leximet të Kuranit, më shumë nasihate, më shumë këshilla, që bëjmë këtë muaj të Ramazanit të mësojmë dhe të shtojmë diturin ton. Dhe për fund, çka është zgjidhja e këtij saj? Shkurtimisht, nëse dojmë ta zgjidhim këtë problem, atëherë e para, ulemat, dietarët, hoxhallarët duhet të marrin punën dorë dhe të kryjnë detyrën dhe rolin e tyre në edukimin dhe orientimin e umetit. E dyta, secili musliman duhet ta kupton detyrën që e ka në jetë, rëndësinë e kohës për të dhe kjo ta shtyn atë që të jetë serioz në jetën e tij. Tre, të gjithë muslimanët duhet ta thellojnë tek ata, domethënë shpirtin e pasimit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe ta marrin urnek atë në të gjitha çështjet e jetës së tij, sidomos gjatë agjërimit të Ramazanit, duke kuptuar Ramazanin, agjërimin, qëllimet e kështu me radhë. Katër, të gjitha institucionet, sikur se përmendëm, media, shkolla, xhamia, të gjitha institucionet që kanë ndikim në shoqëri, duhet domethënë ta luajnë rolin e tyre që të lidhin besimtarët më thellë edhe më fort me fenë Allahut subhanahu wa taala. Dhe pesë, të gjithë muslimanët duhet të mendojnë dhe planifikojnë të ofrojnë plan programe dhe programe ku me të cilat do të shtohet vedia njerëzve me fenë Allahut, do të vedison ata më shumë dhe do të afrohen ata më tepër me fenë Allahut subhanahu wa taala. Në këtë formë inshallahu taala ka mundësi të krijohet një nisje apo një iniciativë apo një piknisje apo një hap drejt përmirësimit dhe kuptimit të agjerimit në formën e duhur dhe në formën më të mirë. Për mos më zgjat më tepër, na me kaq mjaftohemi duke lutur Allahun subhanahu wa taala që Ramazani jon të bëhet ashtu sikur se na ka mësuar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Elsim Allahun që agjerimet tona kabullt na e bën. Elsim Allahun që namazin ton kabullt na e bën. Elsim Allahun që duat tona kabullt na bën. Elsim Allahun subhanahu wa taala me emrat e tij të bukura dhe cilësitë e tij të plota që muslimanët e shtypur kudo që janë Allahu t'i ndihmon. Fukarat ton Allahu t'i pasuron. Të sëmurit ton Allahu t'i shëron. Të vdekurit ton Allahu t'i mëshiron. Elsim Allahun subhanahu wa taala që na jap nga të mirë të dunjës së ahiretit. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa akhiru dawan alhamdulillahi rabbil alamin. Selam aleikum wa aleikum selam. Agjërimi i Ramazanit pa i fal namazet apranohet te Allahu subhanahu. Pyetjet që shpesh parashtrohen. Namazi është shtylla e fesë. Është shtylla kryesore e fesë. Është shtylla e mesme e fesë. Nëse ajo rënohet, rënohet e tërë feja. Pra çak musliman nuk duhet me lënë pas dore namazin. Ta shfrytëzojmë këtë Ramazan dhe ta bëjmë piknisje për ndryshim në jetën tonë, edhe të kapemi për namazin, të bëhet namazi pjesë përbërëse e jetës tonë. Për ata që nuk falin namaz, por besojnë se namazi është obligim dhe din vlerën dhe ndikimin që ka namazi dhe agjërojnë, inshallah, shpresojmë te Allahu që të bëhet kabull. Mirë po, nëse u bëhet kabull agjërimi, duhet të ndikon që ata të kapen dhe të afrohen me namazin. Pyetja tjetër, selam aleikum, aleikum selam wa rahmatullah. Halli i kryetarit, kryeartit, nuk e kuptoj se çka është qëllimi. Pyetja tjetër, pse shumica e xhallarëve e thuajnë atë që nuk e punojnë te Allahu shumë e urejtur një gjë e tillë. Ka jo këtë xhallar, ka xhallar që flasin që nuk e veprojnë, por e jona nëse dëshirojmë të përfitojmë është që të ndëgjojmë fjalët e mira dhe të zbatojmë dhe mos shohim punë të këqija të atyreve që na këshillojnë. Kështu na mund të përfitojmë. Fakt është që ai që bëhet lider, veprijës dhe hoç, duhet mundohet që fjalët e tij të jenë përputhje dhe konform veprave të tij. Se kështu ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po nëse ndodh që është dikush hoç i cili të jep këshilla të mira dhe të duhura, mirë po vetë nuk i zbaton, ti merr këshillën e mirë, ai nëse nuk e zbaton, ai vetë për te ka mu denu. 2. Si duhet arritur uniteti bashkimi ndër muslimanët kur për disa sunete shkatërohet uniteti? Fakt, uniteti të muslimanët arrihet duke mësuar fen, duke kuptuar fen, duke i kuptuar obligimet kryesore, duke i kuptuar prioritetet. Kur muslimanët kanë kuptuar prioritetet e fesë dhe kanë kuptuar fen si duhet, kanë më bashkuar edhe pse kanë pas mendime të ndryshme për disa çështje sekondare edhe të vogla. 3.
si e komentonin deklaratën e Sheikh Shuaibit në revizën Saf, kur për selefët thosë se nuk janë tolerant kritikon. Varët, nështë ajme ata që ka pas kontakt kanë qenë intolerant, por e kundërt është menhegji i selefit, i thret besimtar që janë të mëshirëshëm dhe tolerant me besimtar. Thotë Sheikhul Islam Ibn Taymi, rahimullahu ta'ala, ahli sunneti, erhamul khalqi bil khalq, ahli sunneti i tharët e selefit, janë njëzit më të mëshirëshëm ndaj krijesave të Allahut subhanu ta'ala. Pyetja tjetër, o xhefendi, na shëro për namazin e tarawih, a është 20 rekate ose si e ka praktikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Ramazan dhe jashtë Ramazanit e ka falë 8 rekate dhe 3 vitin. Kjo ka qenë praksa e tij, por nuk është më rëndësishme sa rekate, sa është më rëndësishme të falë ngadalë edhe ashtu sikur se e kënaq Allahun subhanahu wa taala. Pyetja tjetër, si të dilet nga gjendja e agjerimit tradicional ka agjerimi vërtet? I përmendet disa prej zgjidhjeve që mund të ndikojnë në atë që e kërkon pyetësi. 2. A quhet agjerimi nëse dikush flen gjatë ditës? Quhet agjerim, por sevapi i tij është më i vogël se ati që punon gjatë ditës. 3. Sa punojnë institucionet fetare këtu te ne për dalin nga kjo gjendje e varfër fetare? Dikush më pak, dikush më shumë, po ja sa duhet. Selam aleikum, wa aleikum selam. Na shpjegoni për pirjen e duhanit, a është haram apo mekruh? Nuk është më rëndësia është haram apo mekruh, sa është më rëndësia se duhani është i dëmshëm. Edhe për dëmë i duani, domethënë ka libra e libra, konferenca, andaj muslimani që është i mençëm, kur e dinë se nisen i bën dëm, duhet me automatizëm u largu prej tij. Pyetja tjetër, përse çifutët nuk i lënë rahat muslimanët, duke i bërë zullume të ndryshme, ku qëndron problemi? Problemi qëndron një te mendjemadhësia dhe zullumqarlëku i jehudive, dhe dyta te gjunat dhe gabimet e muslimanëve. Dy taborët kanë hise në këtë problem që gjendet tek muslimant, andaj muslimant duhet pendohen dhe ta kuptojnë fen dhe ta zbatojnë jetën e tyre, dhe normalisht me këtë formë ata mund të mbrohen edhe të lirohen nga zullumi i zullumqarve. Selamu alaikum, wa alaikum selam, çfarë këshilla do të jepnit rinis në lidhje me shkuarjen e tyre në çajtore dhe luajtjen e bigjozit? Fatkeqësisht bigjozi është duke u bërë shumë trend edhe modern. Bigjozi bashkohor, bigjozi nëpërmes sportskave, bigjozi nëpërmes bastoreve sportive, është bigjoz modern dhe bashkohor, andaj këshilloj besimtar që të ruhen nga kjo vepër, se është mëkat i cili e largon njeriu nga Allahu dhe mëshira e tij. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amri shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Dijeni se alkooli, bigjozi, loja në fat janë fllisia nga shejtani, largoni prej tyre nëse doni të shpëtoni. Nuk mund të shpëtoni popull duke u marr me bigjozi. Bigjozi mirët me bigjoz ai njeri, ai djalë i ri që i don me fitu me haram dhe në mënyrë të lehta dhe nuk don me u lodhë me punu. Populli islam, umeti islam është umet i punës, umet i përpjekjes, umet i aktivitetit, umet i lodhjes, edhe fiton djesën e fiton parë me djesën e tij, andaj aty qëndron bereqeti dhe fitimi. Pyetja tjetër, sa rekate namaz duhet me fal në namaz të tarawih dhe si duhet falur atë? U përgjigjem, kurse këtë që e falin në 33 a është bidat ose fart, në tregoni si duhet. E kallëzum edhe këtë mesele, do më thonë, shkurtimisht me aq sa kishim mundësi. Këto janë përgjigjet e pyetjeve që janë parashtruar, do më thonë, për ne, me qëllimi të doa të jem i shkurt dhe preciz, se me rëndësi është të ndërruar vëzër që të lexojmë dhe të mësojmë fenë Allahut subhanu wa taala dhe tentojmë ta zbatojmë aq sa kena mundësi, e kur të gjithë të preokupohemi dhe angazhohemi për ta zbatuar fenë Allahut subhanu wa taala, atëherë do të fitojmë rahmetin dhe bereqetin e Allahut, unitetin, bashkësinë dhe forcën mbi idhnin e Allahut taala. E lutim Allahun që përgjigjet që kemi dhënë të janë sakta, aty ku ja kemi qelluar është për Allahut dhe mëshirës së tij, aty ku kemi gabuar është nga dobësia jonë dhe nga çmimi i shejtanit. E lutim Allahun që na mbron nga ata. Wallahu taala alam, wa sallallahu ala muhammedin wa دوان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد أبوه إلا الصلاة من مصلحين لا يعملوا أي غاية إلا صلاة المسلمين. من قد أبوه إلا الصلاة فديتهم من مصلحين لا يعملون لغاية إلا فلاح المسلمين لا يعملون لغاية إلا فلاح المسلمين. جاءوا الملا برسالة بيضاء من وحي الأمين ودعوا إلى السير القويم على غرار السالزين. جاءوا الملا برسالة بيضاء من وحي الأمين ودعوا إلى السير القويم على غرار السالزين.